Kjo është gjendja rrugës që lidh fshatin Adriatik në Kurbin me autostradën Milot Thuman. Segmenti rrugor me gjatësi 10 km ka degraduar plotësisht, duke kthyer në maks për drejtuesit e automjeteve. Mungesa e infrastrukturës ka vështirësuar jetesën e qindra banorëve, si dhe po penalizon buqësinë dhe turizmin në zonën e Godullës. Drejtuesit e automjeteve fajsojnë pushtetin vendor dhe atë qendror për mungesë vëmendje. Rruga për 7000 dreqin. Mjeti dëmtohet sa dush pyll. Me zër heci si me qerrë. E në qerrë janë shtë më keq. U makina u dëmdojnë vetë, u dëmdojnë gjithë. E ke mall me dalë mëgjate, shikoj sa gropa, makinat këtë i prishëm. Populli ka plëtsu kushtet, rrugë s'ka, ujë s'ka, drita, shes janë të telet më shtylla, ku të mëjtë në ujë. Me hi ka vla, me hi kënë nga. Unë bona 5 vjetë si kam marrë nga jashtë, kështu është. As bashkia, karë dhe ka paja mirë, i futi marshin e parë makinë, se ca vashtë, të kretarja. Ma mirë të bëjtë. Rruga shumë e duptë, shumë e keqe. Ska vungu shdorë ka 10 vjetë tu, të pjesëni. Benzina e nafta ka shku grupë në grupë, dëmtohet ma shume, hërgjo ma shume, hec ma pake. Rruga e si mozë ma keqë, ta në grupa, gjitha këto vite që kjo rrugë nuk është bënë në herë nërmale. As ka trotuar, as ka në rëqim, letë që për shdo metrë është nga një grupë. Do me thonë që shte shpia jeme dhe në autostradion 800 metra, ka 1600 grupa. Ju lutem në herë shtetit, organeve kompetente, drejtërisë transporteve, ku di unë bashkia, kush është kompetent për këtë rrugë. Ka shumë vite që jene ka këtë gjendje skandaloze. Ky segment rrugor është rehabilituar dhe asfaltuar në vitin 2011, por cilësia dobet e punimeve bëri që investimi të dëmtohet brenda një kohë të shpejtë.